Pas tensioneve dhe kërcënimeve të hapura me Shqipërisë dhe Greqisë, duket se po rikthehet paqja. Bashkimi Evropian ka vendosur të pajtojë Athinën me Tiranën duke hedhur 36 milion euro për bashkëpunim ndërkufitar mes dy vendeve. Disa ditë pasi dy ministra grek i treguan Shqipërisë fuqinë dhe superioritetin ushtarak, parlamentet e dy vendeve kanë nisur të shqyrtojnë dhe miratojnë marrëveshjen për bashkëpunimin ndërkufitar, për zbatimin e të cilit janë parashikuar 42 milion euro, nga të cilat 35 milion euro kontributi Bashkimit Evropian dhe pjesa tjetër bashkëfinancim kombëtar i të dy vendeve. Autoritetet shqiptare dhe ato greke kanë hartuar një program të përbashkët për bashkëpunimin ndërkufitar, i cili do të mundësojë lëvrimin e fondit prej 36 milion euro nga Bashkimi Evropian. Zona ndërkufitare përfituese e këtij programi shtrihet nga Detion në liçenet e Prespës dhe përfshin njësitë rajonale të Grevenës, Kosturit, Follorinës, Artës, Thesportja, Janinës, Prevezës, Zakynthos, Kerkyrës, Kefallinias dhe Lefkadës në Greqi, dhe qarkun e Vlorës, Gjirokastrës, Korçës dhe Beratit në Shqipëri. Kjo marrëveshje financimi është miratuar nga Këshilli i Ministrave të Shqipërisë, ndërsa ka shkuar për shqyrtim dhe miratim në kuvend. Marrëveshja parashikon ruajtjen e resurseve kulturore dhe natyrore si një parakusht për zhvillimin e turizmit të zonës ndërkufitare dhe përmirësimin e kapaciteteve të zonave ndërkufitare për të mbështetur sipërmarrjen, mbijetesën e bizneseve dhe konkurrencën. Programi IPA mes Greqisë dhe Shqipërisë është hartuar në kuadrin e strategjisë 10 vjeçare të zhvillimit të Bashkimit Evropian Europa 2020 për një rritje inteligjente, gjithëpërfshirëse dhe të qëndrueshme.